Naim Murseli tregohej i kujdesshëm që në postimet në Facebook të përcilte se ishte i lumtur me Liridonën dhe fëmijët. Fotoja e fundit e publikuar së bashku me Liridonën nga Naimi në rrjetin social Facebook është 13 ditë para krimit. Përshkrimi i fotos është një mbrëmje e bukur me familjen në Budva. Në foto, të vetmit që duken të lumtur janë Liridona dhe Ibiri. A ishte kjo foto një mënyrë për të manipuluar opinionin pas vrasjes? Kom mbledh forcën, nuk desha me besu që Liridona ka vdek, i kom marri, kom hyp në kerr, edhe im shku drejtën në spitalin Gjakov, ju kom thonë që është rast shumë i rëndë, duhet më jep qetësues diçka, sepse kërkojshën vetëm më shku në Prishtinë. Edhe e morën qetësues, vazhduam rrugën për Prishtinë, i pava që ja nisën më qetësu, se edhe nuk ju kallëzesha që ka dekë. Thoisha jo, nuk dihet hala, nuk dihet. Pikërisht në këtë vend është ndaluar mbrëmjen e 29 nëntorit, rreth orës 20-25 minuta, Naim Murseli, i cili ka pretenduar se i ka dalë një person i armatosur dhe i maskuar. Në fakt, vërtet, kështu ka ndodhur. Një person i armatosur dhe me mask në kokë, ju ka dalë për para. Naim Murseli, i cili udhëtonte me makinën e ti, shofera i dhe pasagjere bashortja, Liridona Adema i Murseli dhe dy fëmijët e mitur. Ai ka pretenduar se autori ka tentuar ti grabiz dhe ju ka marrë sendet personale. Ku marrë në Qekuke, sepse nuk i desha Prishtinën mirë, me lokacion ku marrë deri në Qekuke, më thanë ishin konë policia, të më thanë që do të më shku në polici në Dragodan, tha, sepse aty po zhvillohet rasti edhe hetimi, ku më shku në polici në Dragodan. Kjo ngjarje u provua se ishte e inskenuar dhe e planifikuar nga Naim Murseli, i cili e kishte përgatitur këtë skenar si një tentativë grabitje për të eliminuar bashorten e tij, Liridona Murseli. Dhe për këtë arsye ai ka kontraktuar Granit Plavën, një bashkëfshatarin e tij nga zona e Gjakovës, i cili ka marrë përsipër të kryente krimin. Pavarësisht që do të thotë si gazetar duhet të ishim të kujdesshëm dhe nuk i kemi rolin e hetuesit apo gjykatësit dhe duhet të ishim të kujdesshëm në raportime, por dyshimet, madje edhe komunikimet mes kolegëve ishin që diçka këtu nuk shkon te dëshmia e Naimit. Ku kom arrit aty, ishin kon Naimi mrena duke intervistuar edhe fëmia. Na shkum vrap të fëmia, me pa ajo në mirë fëmia, që shqion, për Liridonën une gjatë rrugë se ledzojsh atë disha që veç ka vdek, po nuk guzojsh atë më paracit para prendve se ka ndollë këj rast. Si që pretendon Naim Murseli, ai person, pra në thonjë që nuk e njihte, i ka kërcënuar ti grabis. Dhe, çuditërisht, një versioni cili nuk u besua nga opinioni publik, por dhe nga autoritete lizbatuese, është se ai kishte arritur t'i shpëtonte grabicit, pra ka dal nga mjeti ti, bashkë me dy fëmijët e mitur, dhe çuditërisht kishte lënë makinë bashorten e ti, e cila është vrarë me një plumb në pjesën e kokës. Madje ka dhënë edhe një tip të veturës, e cila besoj që nuk mund të jetë fare afërt me atë që edhe me targa të huaja. Me targa të huaja. Atë i ka deklaruar në polici, i kanë marrë stolit, ky ka arritur që të ikë me fëmijët,
por ato e kam vrarë.